këtu përpara. Shko problemi jo, valla. Unë veç mi ardh, mi marrë në zyre, mi kop me zërë, mi pru në fitness. Qyre tokën e vlla, këtë fërkam, fërkam, pa pastru, këtë pajisët pa pastru. Shon ki thot, drejt që bre unë këtë farë pune, drejt që unë këtë farë pune. Ty ta hina një herë, hajde ta shty. Nëna Rafije po rrinte e ulur, kur papritmas e ndjeu një lagështi poshtë jambulisë. Ka lind. Ka lind mare, edhe urgjente kanë qu spital se i ka orë papritmas. Sa ti muj linde ti? 45-in, Qysh më 45-in, s'mon 3 vjeç e gjysë me lind që e të fol. 12 muj. Ah, djetor po menon. Po de, A unë e kishe ke lind ma vonë kështu, a beden? Po dhe ma vonë kështu kom lind, më kanë majtë inkubator 3 muj mu. Inkubator. Po a nejse dhe një mu, ti me rëzik po kuptohesh, apo? Edhe një ditë të mromë me net këqakat me grun, një 5-6 orë. Edhe të qysh u shoqnova me ta, e bona si dës, tani janë nisa mu qel me ta. Edhe i kallzova, thash, qa, kom nxon një farë femne, një farë Dubajke. S'besoj ke. Është po shoh zotin po, thash, që, dhe ja kallzova fotografit. Edhe veç nuk ragaj ke, veç më ngaj ke, veç këqyr ke. Qa kam hek tani, veç kom po më thërën miqt. Po do të me bo pak muzikë. Ai që po do të aplikimi se unë. Aplikimi, po, Po, qështu. po, aplik. Që vazhdoni edhe pak ju, ta mushi formularin ne. Okej, pianistin. Perfekt. Moj, që të bicikl, veç pak, moj shtu. E qa me bu? Hec shtu. Hec shtu, veç pak se tash e kite poshtë dhe, me ca leva s'ku të shku. Ku? Moj, hec, hec, hec. Hec, hec. Apo po të bëjnë kont? O, bre. Veç pak më që shtu shku. Super, mirë, mirë. E cet, ku të shkojmë në? Veç pak që për mos, mos ja bo se ec për mos.